krahun, o kuqe kanari, shiko sa e kam krahun, o rrotkari. Shiko, shiko, sikur kam bo palestër. Prit ta shofësh mirë dorën time. A e shef mirë se shef? Shiko sa e kam. Ke pa gocë kështu ta ketë krahun kaq? A e shef sa jam? Shi sa jam, shi ça shpatllash kam. Të kap prej fytit përplas në tokë të shikare belan. Të mys, të dalin sytë si topa. Si topa muti, fort të kap jerë të mytë qiro. Si të vras, të masakroj. Për zotin ngelet histori, të masakroj, të balsamos me, mos e thon zoti. O ka, ti la ka lutur bu. O, për zotin s'po tallem, për zotin, unë jam, uf, zoti madh. Ta unë qa zemrën te bluzi. A e di pse e kam vesh te bluzën? Se thot drama. Se çdo gjë TikTok është vetëm me drama. Vetëm drama ka. A, a jam fiksë? Më qafshit mu drama. A jam fiksë apo jo? Vetëm drama ka TikToku. E vërtet, thot. Pikturë në mur për vitri. Qa viti e ri e t'rujt zoti, mo. A, shiko, shiko si funksionon. Kesh lek, kesh lek, që që qa më lujti këne poshtë me lale. Që ka kjo pllaka e varsës tim, tha se na u fut nga i gjo, nga i buburres, nga i gjo. Se edhe futen, re, a kupto se ke menjën edhe futen. Që ka varsja dreq, se po lute sa nik ne, e to bënë ja rabil. O Shiki, o Shiki ta qifsha grun që ke në krah, o Shiki, zero follower, ta qifsha grun me bluzet kuqe, ta qifshin gjithë këto sa janë këtu. Po i ke barbon, ke unë e gjetë me ardhë me komentu ti, zhulcë, po të marrë dreqi brekët e tuja se lone o kore mutë. O bythën me mut ky dreq. Pa ishte njoni o burr foli kot pa lidhje. O Laura. Laura, mos shif nga herë që s'flasmi se nuk është se ju le mas dore, po nuk shof mirë nga sytë. Sa të marrë syzet. Për zotin. Vonojmë pak. Se i kam porosit. Do vi kali, do vi. A, mër drejsh qa më hyne. E dimi ti do syze. Po syze, kar me syze, kar pa syze. Kam i pal syze aty, po s'janë gjë ato. Kam i pal Gucci, ja ato Gucci si vesem vje gjynof për ato. Do vi kali, do vi, do vi. Boni like ju, re! Do vi kali, boni me like ju, që të na rritet live-i, të na vi kali. Ju s'keni ba as 10.000 like. Shiko se nga jem fryhen buzët kur është ftofët. S'kam pa buzë me fryrje kështu kap. Për zotin! O rrë, tu fust një ke pidhi mamit ca ferra, ju djekt pidhi mamit atë ju përcolloft ja rabil. Ju kur s'boni një kopil, po shkoj u shiet boni ty, të bori një fart keqe. Put qifsha kurvën vrim të piçkës, hong shkokën, tat jarabil, jarabil, hong shkokën, tat jarabil. Qa thumi Laura, o Laura, sa është gjatë që shkru ti, nuk, do, nuk di me lexu ka gjatë unë i goce, nga filleri që futet, Një herë sa do rri, o, kjo nuk gjen një mesazh shkurtër për mu, kjo. Ah, kjo. Mm. Aldi jam, na plasi bytha kush jeti na hong shmutin. Ku të njofun tyre, Aldi jam. Ti hongre blok, ma hong shmutin byth. Gjasme ti do vëmendje ky ti Aldi jam thot ky Gjasme sikur me pas unë Gjasme kushëririn tim ti edhe kushëririt kishe qenë unë thosha na hong shmutin byth. Për qa Gjasme do vëmendje ke TikToku ti me ardh Gjasme me dhën vëmendje me të përmen emrin ma hong shmutin ti më bëre të famshme mu me? Unë u bëra vetë më re hong shkokën tat. Unë jam arë kokosi, qofsh me jetë. Ah. Po flokët i kam bukra me vërtet sot. Arë kokosi, do kem sukses, mos ma gjuj arë kokosi një lule, mos ma gjuj, per favore, per favore. Gjuj mi gjuj se kali rren, thot ar kokosi s'ka fat, ar kokosi kshu, ar kokosi kshu. Unë jam suma. Aman, mos buni muhabet ose të rri mirë kështu si pleqtë e vjetër, urno, kom, kom kryq, as ti gocë nuk e shef, po çka kjo dreq më hapë? A më dreq? Ha, unë kam dhe i veti se nuk i nxjerr varëset o burrë, unë jam serioze, nuk i nxjerr për jashtë o burrë si karqeni. Që varësja ime është dy gisht varëse, për zotin edhe unë nuk du. E maj varësen mrena, për zotin. A mër dreq futo këto. I kam i çik veshtë e mllaja e të mërshme. Aman të keqen. Shiko veshët sa i kam, aman sa mërzitem për veshët. Do t'i kap një ditë e ma. A e dini historinë time ça ndodhi, more? A t'ju tregoj historinë e veshëve, more. Ik për dreq ti e gjete macën, thot ky t'rujt zoti madh është gjetë macja, po dëgjoj historinë e veshit. Ua, e di ça ndodhi një ditë. Aman, a t'ja tregoj, boni çik like t'ja tregoj historinë e veshit. Do t'ju iki truni për kokën e juj. Jo mër, jo boj operacion, do rri si mi ka falë zoti, se kujto ti se s'kam lek me bo veshët operacion unë 300 euro, të qelta 400 euro, po nuk du me me i lujt. Se mi ka falë zoti, kështu i kam veshët e vogla, boj operacion, sikur do ma vej burri ime ke veshi mu. Ti je budalla, ti je dreq. Alesja! Alesja, ishalla e ke dorën e marë. Që ti ec, ti eci zemrës tate marë sot me gifte. Aman të keqen. Ore mos e çore kastravec. Ka me syze, ka pa syze. Tuf, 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 tuf. Ua, zemra ime. E di ça më ndodhi me veshët, o Alesja o shpirt. O njes, ça thua, mute, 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 se nuk të kuptova, nuk të kuptova. Po pra historinë, ja tani të veshit, ja, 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 shpërndaj, shiko, ua, m'u skuq veshi, shiko, shiko sa e ndjeshme jam, sa e preka veshin, po ç'pate more që u skuq e gjithë, psh, shiko. Jo, prapë se prapë s'ka problem, shiko. Dëgjo, unë jam e sinqertë, a kupton, ndonjë tjetër nuk i nxjerr veshët, a kupton, mundohet me i mçef ndonjë pidh tjetër, se ka turp për kokën e juj, po unë jam e, e drejtë për drejtë, unë s'kam turp. Për ça do kena turp ne? Ça janë këto? Si mos kam nxjerr vrimën këtu, këto janë vesh më vlla. Shiko tani, i kam pas qef me i kap flokët në Shqipëri, me shumë ke një O ju mos tani hiç o vdek shumë për ty Alesja ime, o zemra ime kjo dashuria ime ti, o zot i madh, ishalla po më vjen Xhulia sonde. Se ç'kam i parandje që do vi Xhulia jeta ime sonde, se janë harxhu ça lek, janë harxhu ça lek sot. Kapi çik, në Shqipëri kam qenë 24 vjeçe edhe do ishim e folëm me gocat e diskutuam edhe do ikim he ditëlindje edhe problemi ishte i veshëve. Problemi im ishte vetëm i veshëve. E i thash tyre gocave. I thash shiko goca, un kam qejf me i kap flokët, me i bë një model, thash po problemi qëndron ke veshët. A kupton? I ke veshët e mdha, po si kam të mdha, mo arë kokosin, a çave kokën. Se me qenë si tregoj se kam lek me i bo veshët, po s'du, i kam të vogla, urno. Veshi vogël, veshi nuk është kaq, kaq veshi. Unë po i tregoj vetë veshët, veshët po i tregoj unë vetë, se kam qejf. Veshët, kështu do t'i le veshët. Unë s'kam hy për Ajdar në TikTok. Kam hy për lek. Se mu skuqën veshët jerë. Që co veshi? Edhe, edhe desha një model, se s'du t'i kap tani flokët, se prishen edhe me i bo kështu atëherë sikur. Më qefi moj aman, ma hongsh mutin tire, ma hongsh mutin byth. Mu jo mutit, qifsha ropt. Hajde, bllokje, më qifi, nga inoti ju do t'i nxjerr, nuk i më vesht e mija, idiot. Super je mos tani. Dëgjoni pra për veshin. Se mos kuq veshi. Po mi më erdha, ti erdhe këtu se erdhe live, o ti kali. Shko live se vi unë ke live i jot. O grupi, dëgjo ça ndodhi, yjet e mia. Edhe erdhi kali, po hy. Hy të fus dhe im rronzi shalla. O Felja më e bukur në botë. Dëgjo. Edhe i thash, o goca du me i kap flokët. E më thanë mu këto kuçkat e mutit. Hajde tila më thanë mu këto. Po tani do ta tregoj se do futem për loj. E më thanë mu këto, hajde tila më thanë mu këto se dim neve një gjo, më thanë mu edhe do dali super ty, më thanë mu këto kuçkat e mutit. Mi futën mu dy pak, dy kështu tubet atak. Një me vesh, një vesh atak, një me i vesh atak. Ikën vesht e mi kështu. Edhe ngjajta bukur shoqa juj e flokt e kapme, këto kuçkat e mutit atëherë ku isha e re. Edhe shkum neve ka edhe klinja, kishte çuna, e kishte goca, e kështu isha vesh edhe unë, rama për toma isha vesh edhe unë, hajt mo. Edhe shkojmë atje. Tani, flokët ishin kap, ishin bo shumë bukur te parukeria. Por problemi qëndroi se na ndodhi një gjë yje. Një vesh më kishte këshu, kishte majt ataku, një vesh më kishte dal këshu. Hm. Të gjithë më shofshin, më shifshin mu të gjithë tani. E kupton ti tani një vesh e kisha njët, një vesh më kishte dal si parafong makine. Nuk e keni iden si jam ndje. Ç'është kjo? Një sekond, ta ishim të... O zot, nuk kam as internet. Ik ma hongsh kokën tap! Edhe më, më vjen ajo shoqa, më thot mu o shpirt, më thot mu kjo, kuçka mutit, thot ataku, thot njërin vesh, thot, të ka shlu, thot veshin. Ua, them unë ça thu mi kari, them unë kësaj seriozisht e ke ti? Edhe i zgjidh flokët shoku ju e më mu kështu flokët, e kupto ti? Më vrafta i zot. Po me lentën e thash pa që më ra lentja dhe po propozosha atë çunin dhe ai çuni më tha mu sa gjynaf për vjen kështu ke lind. Atë e kam thonë. Veshi kështu, një vesh kështu. Edhe ika unë do me thonë, te banjo rregullova flokët shoqa ju edhe s'kishte pereni tjetër me ma shkref atë veshin tjetër se nuk u ishte veshi po më dhimbte veshi. Se ma kishin njëtë shumë ato me atak një vesh. Një vesh, okej, okay, kishte... Ua, si ishte bo veshi gjikore ataku. Nuk u prekte veshi, se ta prekte njeri kështu ta kapte veshin nga afër. Të shponte dora, a? si katrama, veshi katrama, o shok, vesh katramaje. Për zote, nuk ju rre, për kokën time, unë i kam bërë këto gjonat. Të shku me ve, jo tani, jo. Jo tani mër të shku me veshi, të shku me felës re. O ti gazi, ne po flasim, Allah që im gëmori im, o Flori, e, e, kam qenë e re, o Flori, tani jam plakun. Ky thot shku me veshit, sikur ma futi njerin vesh mu, ky ka hik për lesh, ky dreq. Ça them unë, ça thojnë këto? Shku me veshit, sikur ma shpartalloj njeri veshin, mu s'ma përdhënoj kush veshin, o bablok. Po, ça njerëzish. Hamër kjo u fut, kjo u fut, a tha kjo. Ju fus të kësajt. Kësajt ju fus deri më rroncë kësajt. Ah, ah. Boni like i qikër, se as 10.000 like nuk të qoni ju. Për qesh jeni të parët. Po më dhim ka veshi. O ti la ika, unë thot se kam punë për ty, po qasha unë, nuk shiko ti, s'po mu hate buka. Po ikre? A, ikën ti vin tjerë. A, pa, pa. Qa shkruan ke bluzja? Shkruan a qif ka partoni. Qa shkruan ke bluzja? Do rri unë plasi trapi ke bluzja, mu do lexoj bluzën unë. Po bluze me, e kam vesh se më shkon. Qa lexo ke bluzja, a qif ka partoni. A, ju, qa lexoke bluzja, par na e vesha me ju lexu gjithë, me ju lexu gjithë ditën bluze. E, dy sa don kjo, e marri notë e kalin, vraft sot e marrë shumë i natë, kjo rren kjo, erdha thot. Ishalla po kena sukses sot, është bo keq, për zoj, du të fitoj ca lojra të fuqishme o yje, kështu ding, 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 ding. Jo, ding, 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 s'fitojnë, se s'janë lekët në rrugë. E, ding, ding, ding. Alesja, o shpirti im ti, I love you. Uh, gjoksin e kam sa e ka mama jote cicën që baba jote ja han sa herë që e shtrydh dhe i shin. Respekt për ty Tonin të qifsha lart në e kuptove ti. Na hok shmutin. Aq e kena, sa e ka mamoja jote që qihet si kali në peskara. Unë thash se çfarë përgjigje mund të jepsha, por përgjigja atë ishte shumë e shpejtë që na hok shmutin. Ne thamë se çfarë për na thoshe, po këto janë gjëra që ne i kalojmë, nuk na bë përshtypje. Karallo, karallo. A pra, a e shiko ça më tha, e thoni ju pse flet Ila pisët, a e shif ça më tha. Më tha, unë s'jam as me cicat moja si Albasita, si Kali. Ajo pytet, jo Aman të keqe. S'ka ndonjë gjë të keqe. Po more Albano, s'ka ndonjë gjë të keqe more Flori. Po ti dashurën tate që e shtyp, që e për, e e shpartallon. Ha? E tregon ti se ça numri ka dashnoja jote cicat? Ha, ma trego ti mu, qoftë si trego ti, okej. A tregohen ato, nuk tregohen. Ato janë sekret. Andrea, faleminderit bablok, t'rujt zoti mall. Katra i ka, po se e bythqir, je pidhë ropsh, prandaj trego për dashurën tate këtu. Po mashkulli thu vetes ti të qifsha rop, në qoftë se ti trego për dashurën tate, se dashura jote, se si e bë seksin me ty, se si e dashura jote, se ça bën me ty, edhe se se i tregoj gjërat intime, ti je bythqir. A kupton, ti nuk je mashkull, ti je kurv. Ha, ha, ha. Sepse mashkull që është mashkull edhe karder edhe me karakter nuk tregon gjëra intime që ça bën me të dashurën e vet. Na hong shmuti respekt për ty mirupafshim. Andrea. Tani nuk kam kohë se më erdhi kali im, për ju të tjerët nuk kam kohë të merrem me ju se jam shumë VIP. Jam VIP. Jam shumë VIP, më vjen shumë keq. Hape moj kali! Se s'kena kohë. Ha? Hape moj, byth shpuar. Hape moj, hape moj. Po ç'ne u fut kjo Klarisa? O Klarisa s'desha me të fut ty o Flori, desha me fut Albasitën. Si u futa kështu? Unë jam adresën Albasitës. A, a mërë s'po tallem tani? Dash, Po ja. gabota. Pse dola unë kështu ore vlla? Po pse thot kjo jam me adresën Albasitës? Unë do t'i... Ua...